kush mundet me dal. Bile gat, ka shku, do ashtu dal ma herë. Shkojmë! E kam plan edhe një përmbledhje të shkurtër për Big Brother VIP Kosovën, se tash e kam nisë me Omer edhe me Shqipërisë, edhe me të Kosovës, e për mduket jëmë të Elion anash pak të tonin, e këty një dënë mjë metë dhe hatre. Sët, ndryshe prej rave tjera, që shë kam një letër për para, dhe janë instinkt qyri ka pak për kënë kam e fol, sët s'kam nevoj me pas një letër për para, se sët kina me fol ekstra për tre banorët të cilët kësoj ra dhe janë në nominim. Për flasim pra për Santianën, për Bucin edhe për Blerandon. E që, kështo, kina me përfundu këtë si shpejt sot këtë farë video lojimin, se kina me vazhdu me një pjesë tjetër, kina me dali jashtë azyres, edhe e kom plan me Omer pak me kolegët e mi. E qka ka me Omer me kolegët e mi sot? E kom plan me i pyth gjithë të cilin prej tyre, se qka me ndojnë kush del sonte prej shpisë së Big Brother VIP Kosovës, pasis që sonte dihet që është e premte, dhe sonte gjithë shysh njani prej tyre ka me dal, vesh nëse din me bun në e farë dredhinë, në e sen mi alit kryt me lion të tret mrena, po nuk besojnë këtë sen. Kështu që përbujna një përmbledhje të shkurt, po bisedujna na bashkë qëto, kush menujna që mundet me dalë, ose masa kush e meritan me dalë. Për vetin, është hera e parë që jam në më dyshje, edhe jam të unalë me menu se kush mundet me dalë. Për një me, si Santjana, si Buci, si Blerando, nuk është që s'jën banor të forta, dhe nësë është që s'kan lujt, po krahas Bucit edhe Santjanës që kanë arrit me dalë prej vetës e me dhënë gjithë shka prej vetës për loj, Blerando së që ka bojt i shka. Me dorë në zemën, fillem me pata për krah, pata menu që ka me arrit dika, ka me bojt i shka, ka me shfridzu hapsiren, edhe ka me shpërthy, ka me tregu di shka, ka me ju kap dikujna ose ka me stjel në e farë situate, po nuk ka stjel kërgjë. E që po i bjen, që si pas me e Bleran do del, kështu që pa dal jashtë azyres, unë e qëto po e vejti Majlin, mas e vish Majlin e kom qëto, kush më nën Majlin që del son të Big Brotherit. Vish bërtit pak se nuk një është dhe mikrofoni. Mëna i Santjana. Pra, Majlin po më nën që del Santjana, një vot për Santjanën, e Blearti mi numëron vota në fund, kështu që qëndroni me neve për me e pas se kush ka me dal. Jo kush ka me dal, po kush menojnë anas që ka me dal, se na nuk e dina se ata atje. Po e vetë i montajën mas pari. Hajt, jema e një lodhë. Kush mëndoj një që dajtë sonë të Pipi Brother? Kush mëndoj një? Buci, Santjana, Blerando. Blerando, ga. Okej. Mëndoj. Mëndoj. E kush ki qep? Ape... Së di. Qar? Santjana. Regull. 2 Santjana, 3 Santjana, 1 Blerando. Shkujna, mos harrëm e minxit. Santjana, mos të harrëm e adaptire. Ups, ups, ups. Okej, shkujna ta shte Rina. Se Rina e dënë, se Rina e për cilë. Haj, Rina. Haj. Po do më të bo një pytje. Ose dy pytje. Kush me nënë që delë sa në Big Brother dhe kush ki qef ti me dalë Big Brother? Atër, kush me nëjë që delë, fatë këtësish po me nëjë që delë Santjana. E kush kësha pas qef me dalë une, më vjen kesh po bukë, si për shkak të ndodhive të fundit që i ka pas me Santjana. Rina e dhe kështu që monën. Po shkepi pyti dhe ata dzyres naltë. Hajde! 10 sekunda heshtje për këtë bukuri. Kena arrit me zile. Dranësini, shkodë. Mendoj që ka me eliminu Santjana dhe po shpresoj që ka me eliminu. Se po shpresoj? Nuk e di, nuk ka bona i farloje, përveç asaj prejkis me Bucin, edhe po menoj që s'ka qa me dhanë majo. Kërë menon që ka me dalë sonë të Big Brother? Menoj që ka me dalë Santjana. A ki qef me dalë Santjana? Pa, e ty benjejt, që li donë në delë, nuk është problem, po po pëse që ka me dalë Santjana, se më do këtë krasim me këta dytë është konkurente pak ma e dapt. Nuk menoj që ka dhonë dishka që bile gatë ka shku dhe është të dalë ma herë.